Centra kryesore e mjekësisë familjare në Ferizaj ka nisur nga dita e sot me testimin e qytetarëve të interesuar për testim rreth infektimit me COVID-19 përmes testeve me antigjene të cilat janë rapide. Testimet po bëhen me udhëzim të mjekut dhe sot kishte mjaft pacientë të interesuar për të parë nëse janë të infektuar. Doktor Gjevdet Hajidema, udhëheqës i sektorit diagnostik në këtë institucion, shpjegon se ky test është test i shpejt me strisho në hundë dhe rezultatet merren brenda ditës. Ndërkaq edhe ekipet e Qendrës Kryesore të Mjekësisë familjare që po marrin strishët e pacientëve pohojnë se kanë pasur edhe raste pozitive të detektuara me koronavirus tek qytetarët e testuar. Sot është dita e parë e punës, deri më tani që po flasim, punët kanë shku, puna ka shku shumë mirë, domethënë. Kemi pas interesim të qytetarëve për bërjen e testit antigjen rapid. Ne kemi caktuar një kohë, domethënë, kur do t'i marrim mostrat. Është mostrat për pacientët do të merren nga ora 9 deri në orën 12. Pastaj nga ora 1 deri në orën nga ora 1, domethënë deri në orën 2 do të japim rezultatet për të gjithë pacientët që do të testohen me teste antigjene rapide. Dhe pacientët paraprakisht vizitohen te mjeku i familjes, pas dyshimeve që mund të ketë mjeku i familjes, testohen nga ana jonë për COVID-19. Rastet që dalin pozitiv, pastaj kthehen prapë për kontrol të mjeku dhe më tutje ai vazhdon domthonë me procedurat e trajtimit, domthonë nëse është e arsyeshme pastaj për referimin të specialistëve të fushave përkatëse, referohet ndiqet e trajtohet pastaj pacienti më tutje. Rezultatet të cilat ne i marrim, i kemi marrë domthonë udhëzimet edhe për raportimin e tyre, ne do t'i raportojmë të gjitha rastet, edhe rastet pozitive edhe rastet negative në Institutin Rajonal të Shëndetit Publik dhe në Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik. Normalisht sot kemi fillu ashtu si duhet, kemi pas mjaft pacienta, kemi edhe trap që presin atë jashtë, mirë po shkon, me ratë pilëshojmë raportet, kemi raste pozitive që po dalin, shumica e negative. Normalisht duhet sëpari nëse kanë simptoma, të imrohem të mjeku, atë do të marrin udhëzimi, pa udhëzim asë nuk pranojmë. Për shkak se duhet dhe numri personal, numrat e telefonit, edhe pas 2-3 ore dhe bëhet qimi e rezultateve. Këto janë testet antigjene rapide, do me thonë mire strisho në hund, po kemi marrë trajnim nga ministria, janë sakta, dhe i tash nuk kemi pas dikush që është ankuedi, që doli pozitiv, nuk ka pas simptomë. Kurse qytetarët Ferizajas që përbërin testet sot në QKMF, thanë se vlerësojnë këtë mundësi që pa pritur në radhë dhe pa pages t'i bëjnë testet për COVID-19. Ma mirë së mos me pritë shumë në ranat e naltë. Dhe këto është dhe ma mirë dhe ma shojtë. Veç ka marrë dhe dhe këtë? Ja, veç ka marrë këmë kriminer. Apo do të përësi e mirë, apo e besa? Shumë e mirë. A ke pas simptoma? Po, simptoma. Sot më ngjas që u me dhimbje të këtë, shkova te mjeku, më dha udhëzimin për këtë mënyrë. Edhe është shumë mirë. Po nuk u marr vetë djalin me prum, bashkë me shoqëru ata, kështu që ai nuk ka simptome, po shkolla i ka rekomanduar që një nxënës ka dalë pozitiv, edhe kështu që me hjekat galën vezvesën me bë testin, më kanë më sigurt. Kuptohet sa ma shumë që të ketë mundësi me bë teste, si për popullatën, si për mjekët është më. Qysh nuk është mundësi ma letë, kurse këtë e banë pa pare, në gjithë se privat dhe të thëtë është me pare, ka njerës që s'kan pare, gjendja është që është tash. Nuk është edhe letë për dikan. Për testime me antigjene janë sjellë në Ferizaj nga Ministria e Shëndetësisë rreth 5200 teste, të cilat do të përdoren për qytetarët e interesuar. Nëse do të ketë nevojë, mjekët e QKMF-s thonë se do të bëhen kërkesa të tjera për kontingjente të tjera me këto lloje të testeve për t'u lehtësuar qytetarëve nevojën për testim.